Nuk blen 5-6 euro. Na i kemi edhe do me Mercedesa, me Jeep, po e dim kush janë. Bro, neve në ka ndodhë të një mega milioner, që i me konë, veç muzike ka pagu 340.000 euro. Jo, nuk bërë milionerit. Dëgjom. Veç unë s'pa muzikë. thom, por Çmimi më i vogël muzikë ka pagu 340.000 euro. Veç dhurata, çifti dhe nusja ka marrë. S'po foli. S'pedina as pa. Jashtë zakonit. Ka Po shumë, foli. kemi Unë për shumë shembull kam raste. darsum që ja ka pru vajzës të vet kanadez R8 Audin, që kushton Ajo, diçka tjetër. I ka ardhur me sheret ato. Ka Audin, vajzës, banesën vajzës, peshe. ja Po, i ma, kapelën. Edhe Kanadgjegjen e ka bë. Ja, i Kanadgjegjen e ka bë. Edhe, Sa ajo edhe, Bile ka- ky në Prizren ka u ka Dëgjom, darsmi. Ajo është pasuni, a vella o qef, nuk ka pasuni. Se vellën një herë Po vesh. veç edhe qefi është. Vellën një herë vesh. Që, po. Vella edhe xhenazja janë vesh në ditë. Ata lidhi, veç ma, ata lidhi një sen. A pet vella veshet krejt dashme. Po çka më bën Kanadgjegj, për shembull që i vesh 20 minuta. Një fustan. Edhe I ka ndron kushtu 5 2000 edhe euro. pagon ndërsa edhe më shumë. 2000 euro i ka kushtu fustani 20 minuta ta ve. Gotë nëse do të më vesh tjetër. Edhe në darsmën e ardhshme nuk e vesh njëjtin. Jo. Se thojnë ma kam po. Ashtu. Do të me ble tri. Edhe social media tani është për këtë arsye, sepse një herë nëse ka vesh edhe një. Ka dalë një Edhe fotografi. ndoshta për mua është shumë mirë, për biznesin tem. Po në realitet, nëse e vesh një herë dhe një herë nuk e vesh. Dëgjom,